shohim këtë rrugë të përmirësuar, do më të përfunduar. Unë e besoj, në bazë dinamikës të punëve, diku deri në korrek, ose më së maherë, do të përfundoj. Mirë po, dhe pjesa e dytë, se tash pjesën e dytë, kërë kanë thonë këta rrugë... Që kësh më rëndësi, se kërë kanë quaj këta rruga Prishtin-Mitrovic, nuk ka qenë rruga Prishtin-Mitrovic, ka qenë rruga Prishtin-Vushtre. Pjesën e dytë, tash na edhe pjesën e dytë do ta bëjmë. Do nga Vushtreja deri në Mitrovic, edhe këtë pjesë do ta bëjmë. Jeleni deri në Vushtri një herë të shohim që po. Jo, deri në Vushtre, deri në fshatin Smrekonic përfundon deri në Korrik, deri në fund të Korrikut, është afati i rregullt. Prasojmë. Nëse lidhet tableti me dalje është një temë e ditës sot me para pak çasteve që du ta trajtoj, është një komunikim telefonik që ka pas presidenti Francës Emmanuel Macron me kryeministrin Albin Kurti, tash frëngjishtën se kom bashmat mirën bot, po paka shumë thuhet që presidenti Republikës ka pas biset telefonike me Albin Kurtin, kryeministrin e Kosovës, të martën me 23 prill. Presidenti francez e ka përsërit përkrahjen e paljekundur, indefektable, të Francës për pavarësin e Kosovës edhe integrimin e Kosovës në integrimin evropian të Kosovës. Mirë po thotë presidenti, po ashtu ka nënvizu për kushtimin e ti për dialogën në ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në përkrahje të ndërmjetësimit nga ana e Bashkimit Evropian për zbatimin e plot të marveshjeve të Bruxellit dhe Ohrit. Presidenti franceze ka mirë pritur vendimin e institucioneve të Kosovës për pronat e manastirit të Deçanit, si do qoftë, thuhet e ka nënvizuar rëndësin që Franca i ja kushton edhe në kontekstin e aplikimit të Kosovës për antarësim në Këshillë të Evropës, levizjeve rapide, levizjeve shumë të shpejta dhe të pakthyeshme për zbatimin nga ana e asociacionit, nga ana e autoriteteve të Kosovës për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Presidenti shpreh keqardhje për dështimin e votimit për shkarkim të kryetarëve në veriun e Kosovës dhe ka kërkuar që organizimi i zgjedhjeve të reja mbetet domosdoshmëri me pjesëmarrjen e popullatës serbe lokale. Përmi u kthy edhe njëherë këtij pasusi, thotë që ka nënvizu rëndësinë që jep Franca edhe në kontekst antarësimit të Kosovës në Këshillë të Evropës progresit të shpejt dhe të pa kthyeshëm për drejt levizjes ose drejt themelimit asociacionit komunave me shumicë serbe nga autoritetet kosovare. A është sipas jush sinjal para votimit për Këshillë të Evropës në maj, nëse ky është qëndrimi definitiv francez, cili kishme qenë qëndrimi në i autoriteteve të Kosovës? Në fakt, ato kushtet që në thonë, që ka pas Kosova, jenë theksu në raportin e Bakojanis. Në raportin opinionin e saj, Bakojanis e ka nëmizu si kusht të domosdoshëm ose esencial manastirin e Deçanit dhe bi bazën e saj si që pat një arritëm që t'i marëm bi 2/3 e votave në PES, si ke do të në votat edhe të Këshilli Evropës. Pra, dy hapa jenë t'i kalu, në presë që Kosova të bëtë antare Këshillit Evropës brenda aktiviti, pa qenë e kushtzuar me kushtet të tjera. Une e këmë pa, dhe naturisht në kuadrë diskutime që kemi pas, disa vende të veçanta, për dhe deputet të veçant, kam pas një përpjekje që asociacioni i komunave me shumicë serbe të bët kusht esencial edhe para antarësimit, para votimit asamblejës së Këshillit Evropës, mirë për nuk ja patën arritur datë dhe nëse e patë edhe amandamente që i propozun deputet individual, po dhe Serbia do të nuk u miratua në asamble, dhe unë besoj që Kosova do të antarësohet në Këshillin e Evropës pa qenë e kushtzuar me kushte tjera. Çështjet që lidhin nga marrëveshja e Brukselit, unë besoj që Kosova është e përkushtuar që të zbatoj pik për pik marrëveshjen e Brukselit, mirë po përderisa ne nuk e kemi qartë nëse ende kemi marrëveshje, dhe përderisa Serbia ka qenë mjafton që Macroni e konsideron valide.
Kështu kjo çështja e validitetit, unë besoj që ne duhet ta shohim këtë në një perspektivë të gjerë. Që është perspektiva Macronit, apo? Unë besoj që kështu. Fillimisht ne u tha nga Bashkimi Evropian që kemi një dakordim dhe duke qenë tha që kjo është arritur me 27 shkurt dhe pasaj tek aneksi i orit, ne kemi një marrëveshje. Dhe ky ka qenë edhe presupozimi i Kosovës që kemi një marrëveshje. Mirë po në pasaj erdhen dy zhvillime ose tri zhvillime të rëndësishme. Zhvillimi i parë i rëndësishëm ishte kundërshtimi i Serbisë që ja bënte antarësimit të Kosovës edhe në Këshillin e Evropës, edhe tek kandidatura e Kosovës për Bashkimin Evropian. Kjo ishte një lloj agresioni politik. E dyta ishte sulmi i Banjskës, që ishte agresion i hapur ushtarak i Serbisë, dhe e treta që është e rëndësishme, kjo kulmoi me 17 dhjetor të vitit 2023.